dhunës. Ne nuk jemi thjesht për të rritur fëmijët në shtëpi, apo për të mbajtur hallet dhe problemet. Ne dim të drejtojmë, ne dim të administrojmë, ne dim të luftojmë, ne dim të zgjidhim problemet, ndaj dhe meritojmë akoma dhe më shumë. Këto virtyte janë ato të cilat na bëjnë ne, jo vetëm këtu që jemi në sallë, por të gjitha gratë e Shqipërisë, të jemi të afta dhe të gatshme të drejtojmë në shoqëri. Shumë kanë folur për gratë, për karakterin e tyre të fortë, por dhe të ndjeshëm. Të tjerë kanë folur për aftësitë e tyre drejtuese, por ndër vite, përfaqësimi i grave në politikë nuk ka patur të njëjtin ritëm. Ndaj ka ardhur momenti që ne të ecim shpejt, të shohim përpara, të zgjidhim vendin që na takon për ato vlera që ne kemi. Duhet të ecim sa më shpejt, të gjitha së bashku, për të zgjidhur sa më shpejt ngërçet dhe dilemat që shqetësojnë sot shoqërinë tonë. Ka ardhur momenti që ne të japim një zhvillim më të ri politikës dhe vendit tonë. Lëvizja e gruas për integrim është një strukturë që mbart vlera dhe që ka kapacitet për të qenë përfaqësuese e denjë e vullnetit dhe të gjithë shqiptarëve, dhe jo vetëm kaq. Lëvizja e gruas për integrim në emrin e saj ka emrin lëvizja, që do thotë të lëvizim sa më shpejt përpara, të gjitha së bashku, motra dhe nëna, për të realizuar objektivin tonë thelbësor, ndryshimin e politikës të udhëhequr vetëm nga burrat. Suksese të gjithave. Faleminderit. Dhe tani ftoj kandidatën tjetër, Klajda Gjosha. Socialiste për integrim, të nderuar antar të kryesisë, të nderuara zonja, të nderuara nëna. Është emocion i jashtëzakonshëm që ndodhem sot në këtë sallë të magjishme, rrethuar plot me gra dhe vajza nga e gjithë Shqipëria. Angazhimi im në këtë forcë ka qenë pjesë e një kontributi të madh, e një sakrifice, e një dëshire të madhe, për t'i dhënë emrin më të madh, lëvizje së gruas për integrim. Unë jam një vajzëre, shumë vite larguar nga Shqipëria, për të studiuar në një nga vendet më të zhvilluara të botës, siç është Mbretëria e Bashkuar. Kam pasur mall për prindërit e mi, për miqtë e mi, familjen time dhe gjithçka që më rrethonte. Dhe patjetër kam pasur një ëndër. Kam pasur një shpresë për një Shqipëri europiane, një mentalitet ndryshe, një energji të re. Dhe jam e bindur se këtë ëndër e ndajnë me mua sot mira studentë shqiptarë që jetojnë në gjithë vendet e botës, por dhe ato brenda vendit. Sepse është pikërisht ky momenti për të bërë ëndrat tona realitet. Është pikërisht ky momenti që Lëvizja Socialiste për Integrim i jep të gjithë të rejave shqiptare për të ndodhur këtu ku dhe unë jam sot. Ishte një emocion i veçantë vizita ime në 12 qarqet e Shqipërisë, ku unë u takova me gra dhe vajza nga të gjitha qarqet. Dhe sot i falenderoj për mikpritjen e tyre, për gatishmërinë dhe sakrificën që ato bëjnë për të ngritur strukturat e lëvizjes së gruas për integrim dhe për të forcuar sa më shumë forcën tonë të përbashkët, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ne ngritëm dhe do të vazhdojmë të punojmë së bashku për themele dhe struktura të forta.